Ti vetë, sa vite ke që agjeron? Unë kam më shumë se 20 vite. Më shumë se 20 vite? Wow. Pra sa vjetë që ke njësur? Nuk po të bëj kështu llogari moshe? 14-15 vjeçe. 14-15 vjeçe. Dhe ka qenë një gjë që ti e ke mësuar nga familja jote, apo ka qenë totalisht një thirrje brendshme? Jo, ka qenë rrugtimi im drejt islamit. Kam pasur sfida agjëroj, biles nga sa mbaj mend nuk më kanë lënë vitin e parë të agjëroj. Nuk të kanë lënë vitin e parë? Okej. Po ndërkohë familja vet agjeronte? Familja jote agjeronte dhe ty nuk të linte, apo? Jo, familja ime s'agjeronte, prandaj s'më lidhe as mua. Tani po e shikoni si çfarë shpjegimi jepnin ata të gjithë? Po duke qenë se unë pranova islamin jo nga prindrit, nga ajo që unë mësova vetë, dhe për prindrit kjo ishte një gjë e vështirë që nuk e perceptonin. Po. Sistemi i komunizmit i kishte indoktrinuar mjaftueshëm për të parë mua si UFO. Dhe të shikoni si të tillë pra. Dhe nuk donin kursesi që vajza e tyre le themi të dedikohej 100% tek besimi islam dhe të mbulohej. Se shikoni si pjesë fetare, ndërkohë që po tani të flasësh të thuar që agjërimi është i dëmshëm tregon që s'lexon fare shkencë. Tani edhe sikur mos ti jesh praktikant musliman, arrin të kuptosh që ky agjërimi ka një vlerë shumë të madhe. Po, tu desh sa kohë për ta pranuar prindrit e tu, familja jote? Urdhro? Tu desh kohë që ata ta pranonin zgjedhjen tënde? Alhamdulillah, ka qenë një gjë që për pak kohë, domethënë e kemi pranuar njëri tjetrin dhe duam shumë njëri tjetrin kështu siç është. E qartë, po arsyeja kryesore pse të çoi ty drejt islamit, cila ishte? Shkaku. Pra se në atë moshë çfarë ishte një shkak që ty të bëri të njiheshe me besimin islam? Atëherë unë isha fëmia perfekt për prindit e mi, isha një studente shumë e mirë, isha perfekte në çdo gjë. Po kisha një boshllëk që nuk kuptoja realisht kush ishte qëllimi i jetës time. Domethënë, sidomos kur mësova edhe në fizik për rendimentin, po kuptoja që rendimenti i lumturisë në këtë botë ishte shumë i vogël. E thoj, a ja vlen gjithë kjo luftë për një rendiment aq të vogël? Biles ka pas periudhë përpara se pranoj Islamin që më dukej jeta pa kuptim. Dhe ky boshllëku që nuk arria do të kuptoja arsyen pse unë isha, nuk më mbushte, edhe pse unë isha bëja çdo gjë që prindit donin, isha një nxënëse shumë e mirë e tjera. Prapë unë ndjeja të boshllëku sepse mungonte ai të njihja atë që më kishte krijuar. Dhe të bëj një pyetje të fundit, Eriona. Ka qenë një moment që nëna jote ka gatuar syfyrin ose iftarin për ty në fillimet e tua? Po, patjetër që mbaj mend që është shuar dhe mund të më ketë shërbyer syfyrin, por ka ndodhur edhe një gjë që unë në momentin që kam pranuar Islamin dhe kam filluar ta agjëroj, unë jam larguar se kam qenë studente në Tiranë, në kolegj, kështu që automatikisht gjithë Ramazani binte andej, nuk se ka rënë shumë në shtëpi. Pastaj jam martuar, kështu që nuk se kam pasur shumë Ramazane me prindrit që unë të jem në shtëpi. Okej, për të parë ata rutinën tënde, le themi kështu. Po tani më në momentin mbase i ke ndryshuar atyre perceptimin e fesë dhe e besimit islam që pse jo edhe ata në muajin e shenjtë Ramazanit të agjërojnë së bashku me ty? Ja ke ndryshuar perceptimin mbase? Kam ndryshuar perceptimin, po tani ata janë në moshë dhe nuk kanë mundësi të agjërojnë. Nëna ime është me diabet, ka shumë probleme shëndetësore, por që domethënë agjërimin ata e shikojnë si një gjë shumë normale, bile pyet se si po vetet, si pja kalon, domethënë. Është diçka që pra ja ke ndryshuar. Ja kam parë vajrin ndër vite se janë 20 vite, s'kam parë një gjë të keqe prej saj. E qartë. E drejtë qëndron. Eriona, faleminderit shumë, është gjithmonë kënaqësi biseda me ty. Faleminderit Eriona. Faleminderit ju. Gjithë mirat. Mirupafshim. Natën këtej nga mua, ditën Natën mirë. Mirupafshim. Mirupafshim. Është kaq pozitive dhe kaq e mirë Eriona, që është e gatshme që në çdo orar të bëj këtë sakrificën e saj për komunikimin me ne. Mund të ishte vazhduar shumë gjatë biseda në fakt. Shumë. Por kishim shumë gjëra ende për ta pyetur, por që koha është kohë, koha është e shenjtë, e mbi të gjitha kemi tema shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme që kështu me një herë ikem në publicitet, ne po marrim pak kohë për të pirë segafretën dhe kthehemi pas pak.